Unë kam da nëndje në ka 30 vjetë. Kja 30 vjetë që kanë darë nëndje? Po, po, 30 vjetë që unë ja kam dhënë Parti Socialiste, as ka menu në je me votu djatër. Po, s'ke pyetur ka program të mirë, s'ka program të mirë, ka bërgjë, s'ka bërgjë? Unë jë herë, pa as familje ime, as farafisi, as mish, të gjithë janë bo njësh për votu Parti Socialiste të Shqipërisë. Po pse kështu që se... Edhe qo se ka një kundështar, jenë të punu shumë atje, që dhe ata do të aksej, ma mërë nejnja shumë shpet, që të vëtoj Parti Socialiste. Sepse, në bjo, i du të më të varë mbyllë. Të krahësosh Ramën me Bashën, ashtë si kur të krahësosh Ramën me Nartë Nokën, me Edi Palokën, me Samun Nokën, me Vjata Vokshin, me Grita Dumën, me atë që rafjit e... Personin atë në Elbasan, a i tja ka a i. Luqa në boqin, sa qështë të harru. Pas të binë në pushtet, këta jo me dhunë, nuk vjetë pushtet. Njën i ka morë madhe, këta i shtetit. Tjetë i ka është guju aty, nuk vjetë pushtet me dhunë. Vjetë pushtet me votë. Ata që kanë punu, ata të zafitojnë. Ata që s'ka punu, kur do ka bërta morë votën në Shqipëri. Miru pafshim.